Thell brenda, ju e ndjeni që dëshironi të keni muskuj të theksuar dhe joshës, sikur këta. Imagjino sikur të bënit muskuj të theksuar të barkut vetëm duke ushtrinë në shpinë. Ju paraqesim Wonder Core, sistemi i ri revolucionar për stërvitjen e muskujve të barkut, i cili ju garanton se do t'ju ndihmoj të forconi muskujt tuaj qendror dhe të keni muskuj të barkut më të shtrënguar. Sekreti i efikasitetit të pajisjes Wonder Core është veprimi i rezistencës së dyfisht. Me Wonder Core, muskuj tuaj vjen në veprim dhe skaliten gjatë lëvizjes. Poshtë, lartë, në çdo përsëritje. Wonder Core shkon për te këndit 180 shkallësh për të kurjen maksimale në të gjithë muskujt tuaj qendror. Pastaj palos gjunjët që t'i vëni në shënjestër muskujt e poshtëm të barkut. Pra, bëhuni gati për të shëndruar muskujt tuaj të barkut nga muskujt e lëshuar në të shtrënguar dhe tëra kjo jo më shumë se 5 minuta në ditë. I'm in my late 40s and I've got great results. It really, really isolates your abs and you start seeing results within the first couple weeks. It's unbelievable. Ne jemi shumë të lumtur që po a prezentojmë Wonder Core, pajisje mahnitëse për stërvitjet e barkut e cila rishkruan të gjitha rregullat për të pasur muskujt të barkut të rafshët dhe joshës. Tani vetëm shtriju në shpinë, lëshohu poshtë, pastaj ngrihu lart. Jeni serioz? Wow! Në stërvitjet e zakonshme, ju mund të llogarisni vetëm në lëvizjet gjatë ngritjes. Por, me dizajnin e dyfisht unik të Wonder Core, me njëherë angazhon muskujt tuaj në të dy lëvizjet, si poshtë, ashtu edhe lartë. Për derisa shumica pajisjeve të tjera të barkut kanë trajektore të kufizuar, pajisja Wonder Core shkon për te i këndit 180 shkallësh. Wonder Core vjen me 3 nivele të rezistencës, kështu që se cili mund t'i përballoj ato. Ju do të veproni kundër rezistencës gjatë lëvizjes poshtë. Sistemi i Wonder Core do t'ju ndihmojë të shëndroni muskujt tuaj qendror, kështu që ju do të keni muskuj të barkut të shtërnguar, definuar dhe joshës që gjithnjë i keni dëshiruar. Wonder Core është mënyra se si vënë në lëvizje të plot të gjithë muskujt qendror të barkut. As I get older, I'm always looking for a new challenge. And it's harder to stay in shape year after year. I started seeing results immediately using the Wonder Core system. I felt leaner, stronger, and my core was much more stable. And I'm totally excited about what I've achieved. I had a muffin top and a pudge. That was a big problem for me in this area, more loose clothing to cover it. Using the Wonder Core system, I went from 29% body fat to 15% body fat. I am 49 years old, and I love my abs. Ajo që e bën kaq mahnitë se pajisjen Wonder Core është mënyra se si vënë në lëvizje të plot të gjithë muskujt qendror të barkut. Ju përdorni rezistencën për muskujt tuaj të lartë, mesëm, poshtëm dhe anësor, si dhe muskujt rreth shpinës tuaj. Me të vërtetë se është pajisje të cilën ju mund ta përdorni për stërvitje të zakonshme të dyfishta të barkut siç i kemi parë. Gjithashtu, mund të përdori si një pajisje për të stërvitur muskujt e poshtëm të barkut dhe muskujt e pjerët anësor. Ju mund të ndryshoni kahjen e stërvitjeve, duke kaluar në mënyrën përdredhëse për të vënë në shënjestër pjesët e mërzitshme rreth belit. Me këtë sistem, ju mund të stërvitni të gjithë muskujt tuaj qendror dhe të humni peshë nga beli juaj. Ju do të ndjeheni për mrekulli. Ju do të qëndroni në një pozicë shumë të rehatshme të mbështetur nga cilindrat e trashë të butë. Mos humni rastin që përfundimisht të keni muskuj të fortë dhe joshës të barkut, por si sistemin mahnitës Wonder Core, me një. Gjithashtu, ju do të merrni udhëzuesin për ushtrimet të Wonder Core dhe udhëzuesin dietal për plot me receta të shishme. Dhe fshëtësitë të ushqyerit shëndetshëm që të rrisni metabolizmin tuaj për të djegur kaloritë sa më shpejt. I tërë sistemi Wonder Core do të jeti juaj vetëm me 5 këste prej 23.98 euro. Pra thirrni, apo klikoni në web faqen tonë që të keni sistemin e tërë Wonder Core në shtëpin tuaj, duke përfshirë pajisjen e barkut 4-në-1, udhëzuesin dietal dhe grafikun e stërvitjeve. Të gjitha këto vetëm me 5 këste prej 23.98 euro. Por si sistemi...